Rektori i ri i Universitetit Fan Stilian Noli në Korç, Lorenz Ekonomi, pasi ka falenderuar kolegët dhe studentët për besimin, ka bërë të njëjtën gjë edhe për dy kolegët e tjerë që ishin pjesë e garës për rektor në Universitetin Fan Noli. Ekonomi në fjalën e tij është ndalur tek kombëtarizimi dhe ndërkombëtarizimi i këtij institucioni të arsimit të lartë. Kemi shumë sfida përpara, ato do t'i kalojmë të gjithë bashkë. Të gjithë së bashku do të punojmë për t'i ka përzyer ato. Cilat janë sfidat tona? E para njërë, universiteti tonë do të shëndërohet në një universitet evropian modern, me kërkim shkencor modern dhe mësimdhënie moderne. Do punohet fort për ndërkombëtarizimin e universitetit. Më pas ai ka siguruar se do të ketë një reformë për sa i përket programeve të studimit të këtij universiteti, programe që do të jenë më afër tregut të punës. Do të punohet fort për të bërë një faktor inteligjent në rajon, dhe për të qenë sa më pranë tregut të punës dhe faktorëve të jashtëm të universitetit, publik dhe biznes. Po kështu, studentët do të edukohen më së miri për të qenë të aftë të punojnë në tregun global të krijuar së fundmi, për të mos u larguar nga vendi jonë, por për të qëndruar këtu dhe për të punuar në fushën e inteligjencës artificiale dhe të tjera që janë bashkëngjitur me të. Do këtë degë të reja që kanë lidhje me aktualitetin e sotëm dhe me zhvillimet që kanë marë gjithë shoqëria globale. Lorenz Ekonomi është zgjedhur rektori këtij universiteti me 75 vota, ndërkohë që kandidati tjetër Robert Damo u renditi dyti dhe e treta Irena Nikaj.